20 vjet Kalimera. Festat e fundvitit vijnë të magjishme tek Kalimera. Te Kalimera gjithçka është e ëmbël, madje çdo detaj. Atmosfera e ngrohtë te Kalimera do të shoqërojë ditët tona, jo vetëm festat. Festat e fundvitit i bën më të bukura periudha e pritjes, ambiente të stolisura, ditë të ftohta dhe plot dritë. Era e ëmbëlsirave të pjekura, dhuratat e falura dhe dashuria. Prandaj, po do të jetosh prrallën dhe magjinë e këtyre festave, eja te Kalimera. Shijo kafe dhe ëmbëlsira në një ambient përrallor. Ndje aromën e ëmbëlsirave të sapo pjekura dhe fal dashuri. E gjithë kjo te Kalimera. 20 vjetorin e saj, Kalimera do të dhurojë ëmbëlsirat e festave tek 20 familje në nevojë. Kalimera në këto festa do të jetë në çdo shtëpi. 20 vjet Kalimera, 20 vjet sfidë. Për t'i bërë këto festa edhe më të ëmbla. Kalimera, se çdo moment duhet të jetë i ëmbël. Duhet të jetë i ëmbël. Cause everybody knows it's crazy.